përpara mirësive, dhuntive të Zotit, që I thash janë për gjithë njerëzit, pa bërë dallim mes atyre që janë besimtar apo që janë jo besimtar, ka dy kategori njerëzish kryesore. Një kategori e cila nuk e din se kush është burimi I vërtet I këtyre, nuk e din se vijnë prej krijuesit, madje mund ta mohojnë, I quhet mohimi absolut, mohimi I krijuesit dhe natyrshëm dhe mohimi I mirësive. Ai thot jeta, kështu ka ardhur aksidentalisht, to të mira janë për ne, pa ditur se kush është pronari I tyre, kush është krijuesi I tyre dhe ndaj kujt duhet shpreh falënderim. Prandaj njerëzit në këtë aspekt janë gjithmonë material, janë gjithmonë të pangopur dhe është ai lufta për mbijetesë. I fortë gjithmonë duhet të hajë të dobtin, sepse piknisja e tyre është piknisje pa Zot, është pa krijues dhe shikojnë nëse mund ta shpreh hynin dhe Zotin brenda vetes së tyre. Njeri që tenton të bëhet Zot. Kjo është një kategori që Zoti e ka përmbledhur me termin kufër, mohim absolut I Zotit, I krijuesit dhe I atyre të mirave. Mirë, po ka një kategori shumë të madhe që janë dhe besimtar, të cilët bien atë smundje që quhet smundja e shkujdesjes, smundja e gafletit, është smundja e përhumbjes përballë mirësive. Ata e dinë që krijuesi është Zoti, e dinë që ai duhet falënderuar, por nga që të mirat I bëhen monoton njeriu gjithmonë, ai fillon dhe harron vlerën e tyre. Dhe fillon dhe duke mos pas falënderimin edhe duke mos dhënë hakun e këtyre mirësive. Prandaj Kur'ani famlar gjithmonë na I ka përmendur Zoti këto të mira. Si ka përmendur vetëm jo besimtarëve, I ka përmendur dhe për besimtarët, sepse dhe ata rrezikojnë të bien në këtë smundje që smundja e shkujdesjes, smundja e atij njeriu I cili nuk e falënderon dhe nuk e ndjen të mirën. Të gjitha mirësitë për cilat na ka folur Zoti në Kur'anin famlar janë mirësitë thjeshta, të përditshme që ne I kemi. Dielli, hëna, shëndeti, po themi ushqimi, uji që pim, gjërat më normale në jetën tonë, janë të përditshme, ne na rrethojnë ato nga mëngjesi deri në darkë, secilin prej nesh. Ai Zoti faktikisht do të tërheqë vëmendjen e njeriu, të dalë njeriu nga smundja e gafletit. Dhe gafleti, kjo smundje, reflekton shumë në marrëdhëniet me mirësitë. Njeriu e harron totalisht mirësinë. I bëhet normale, dal nga dal, fillon mendon që ai e ka patur dhe ka për ta patur gjithmonë atë. Prandaj është e rëndësishme që njeriu nganjëherë të shkputet nga mirësia e ta shohë se sa vlerë ka ajo. Vlera e shëndetit njihet kur njeriu është smur. Vlera e pasurisë njihet kur njeriu është I varfër. Vlera e familjes është kur njeriu sprovohet në familjen e tij me vdekje, me largime, me kurbete kështu me radhë. Vlera e shoqërisë është kur njeriu mbetet pa shok, mbetet pa miq. Vlera e jetës është kur njeriu viziton varrezat. Vlera e trupit që ka dhënë Zoti vlerësohet kur njeriu shkon viziton të smurët. Të gjitha traditat profetike, po të shikosh, ato që ne I quajmë janë punë të mira, janë ibadete. Qëllimin e kanë që ta shkundin njeriu e ta bëjnë të ndjeshëm ndaj mirësive të Zotit.